Mirëmëngjes të gjithë qytetarëve shqiptarë, cilët sapo janë zgjuar për ta nisur kështu vrullshëm ditën e tyre. Ora shënon 7:04 minuta dhe në këtë pjesë të dytë të programit Mirëmëngjes Shqipëri ne do të fillojmë të ndalemi në komunikimet për bisedat të ndryshme si rrëdhje fushave të ndryshme artistike, kulturore, po aq edhe të problemeve sociale në vendin tonë. Kështu do ta nisim në këtë pjesë të dytë komunikimin me një bisedë nëpërmjet Skype-it nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës me Nikoleta Vokrrin, e cila është një artiste shqiptare fokusuar kryesisht tek muzika popullore, por pa lënë më njanë edhe zhanërët e tjerë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Matilda, mirëmëngjes Florian. Mirëmëngjes Nikoleta, faleminderit që jemi me Mirëmëngjes Shqipëri në fakt për të folur edhe për rrugtimin tuaj, sa i gjatë, i mundimshëm, por edhe i bukur nga krahu tjetër. Si kanë qenë këto vite pune në Amerikë për ju? Ju falenderoj edhe juve për ftesën e për mundësinë, veçanërisht duhet ta falenderoj shumë për zemërsisht gazetaren tuaj Algerta. Shumë profesionale, por edhe shumë person i mirë. Po, do t'isha thënë që si jeta e çdo emigranti nuk është as pak e thjeshtë jesh emigrant, por sidomos kur marr me vedi edhe një pasion, por me pak mundim, ka raste pak, ka raste shumë, por ja del, mjafton që me pas qëllime të qarta, unë jam dhe në këtë moment do të kisha quajt një punë të realizume ti për mirë, edhe jam e knaqën. Mirë, gjithsesi, Nikoleta, pse ke vendosur të kesh primarë muzikën popullore? Në fakt, kam përshtypjen se muzika popullore ka vendosur me pasë më primarë, për arsyen se unë e kam trashëgimi familjare, dhe personat që më njofin publiku i jam që më njef e din që onë rrëm nga një familje muzikantesh, po për ata që nuk njofin du të them që baba jam i ndirë ishte një violinist shumë i talentu me i apasionu, shumë virtuaz, e gjithashtu edhe vëlla jam është një muzikant të i për talentu me dhe profesionisht së të pësaj ka studiu për muzikë, por kam edhe bashkëshort i muzikantë. E qartë, me gjitha të Nikoleta, të lësh Shqipërinë për të vendosur dhe shpërngullur në Amerikë, sigurisht që është iniciativë e rëndësishme në jetë. Dhe nëse fokusohemi pak tek karriera juaj, tek ajo që ju dini të bëni më mirë, si që është muzika, sa mund si ofronë Amerika në këtë rast? Do të kisha thonë që për gjitho profesion ofronë shumë mundësi. Mi aftën që ti është paper i vendosën. Nuk duhet me umërzit, edhe nuk duhet me t'hup durimi. Sepse në fillim duke cikur gjanat nuk janë të shku mirë. Ose është shumë e vështirë. Kam përshtypjen nuk ka kënë vetëm për mu, por për çdo emigrant, por sidomos për këto vitet e funit, e gjithë se cili i referohet eksperiencë vetë funja. Nuk është të lejtë, por mjaftën të mundohesh, edhe në imanë dhe zotë i ma shumë kam përshtypjen. Me qartë, mirë. Me gjitha të Nikoleta, si pas informacioneve që kemi ne, ju gjithashtu jeni pjesë e organizimeve të festivaleve të ndryshme në Amerikë. Sa interes ka për muzikën popullore sot atje? Ka shumë interes, sepse kam përshtypjen edhe përshka këtë përmëllimit, por në kudo që tjena jena një popull balkanike dhe e kena në gjak muziken popullore, tradita jo në ashtë aja që në prezentan neve. Dhe gjithashtu, Nikoleta, një pjesë të mirë të kohës ju e shpenzoni edhe duke u marrë me fëmijët e komunitetit shqiptarë, po pse jo edhe në shumicën në rastave Amerikanë. Si është t'i apësh mësim këtyre fëmive? Sa e duan ata muziken populore shqiptare, apo qofë dhe të të huaj? Në fakt, unë punoj për Departamentin e Edukimit të New Yorkut, se mësu se muziket, që ka edhe shqiptare, të fëmi shqiptare, por mundëm, si për pjesëti, mundëm e ba dë fëmi shqiptare për klasë, por është për mua shumë knatësi, ka kënë gjithmonë një nërë dëshirët e mija që pasionin të me nda me personet tjerë, edhe besoj që mësim lanja
është ndyra më mirë që me ndo atë që ti din me ba më mirë edhe që dënë më fort. Edhe sidomos me punu me fëmi, unë kam pas mundësin me zgjallë edhe më shumë atë rritunë, do më thanë për në kopsh dhe në shkollë të lice, por aktualisht punoj me fëmi të moshove kopsh dhe në klasën e vest, edhe thamë se është moshat që për momentin dëshiroj ma shumë me mësu, por janë të interesuam për shdole muzike, normalisht unë kam një program aty, është shumë profesionale, është puna jeme përdiqme që ka lidhje me formimin tem profesional, aty du më thanu në shtrej profesionin tem. Dërsa muzika popullore është prep diqka tjetër, i ka majtë të dyja edhe shumë mirë ke bërë, në fakt. Balansume. Qartë, mirë, Nikoleta, ne të falenderojmë shumë për gjithë sa diskutuam së bashku. Të urojmë shumë suksese në vazhdim. Shumë falemnerë, saloni uroj juve suksese, përshëndetje për zemërta për gjithë shqiptarët. Urimet më të mira për televizionin tuaj. Faleminderit. Faleminderit shumë, Nikoleta. Faleminderit, ishte kënaqësi. Ditën e mirë, faleminderit.